Rubrika Historin nga jeta. Komshiu plak nga Italia, ma bën atë punën me mirë se burri. Kam një muaj që ndodhem në Shqipëri, pasi familjen e kam në Itali. Duke lexuar në këtë kanal, vendosa që edhe unë të ndaj historin time të dhimbshme me ju. Ishin vitet 90 atëherë kur nisë e gjithë kjo ngjarje. Besoj se secili prej jush e kupton se dëshira e shumë shqiptarve ishte që të shkonin jashtë vendit. Por historia ka ndodhur tani. Në Itali kam shkuar në vitet e 90-ta, ndërsa kjo që do ju tregoj ka ndodhur para pak kohësh. Një dëshirë të tillë e kishin edhe prindrit e mi për mua. Këtë gjatë e kishin shprehur hapur. Unë isha në fundin e klasës së 8. Isha një vajzë shumë e bukur, me flokë të gjata dhe sy të zinj, studioze dhe ndëroja që të bëhesha gazetare, pasi me pëlqente shumë televizioni. Mbaj mend se sa kisha dhe në provimin e matures, atë darë kishte ardhur në familjen tonë tezja me burrin e saj. Ata kërkonin të me fejonin me shokun e ngusht të djalit e tyre. Sa e ndëgjova këtë muhabet, shkova në dhomën time dhe fillova të qaja. As nuk e qoja në mendje një gjetë e tilë. Isha re dhe mendoja se të njëjtën përgjigje do t'i jepnin edhe prindrit e mi. Por tezja vazhdonte t'ju mbushte mendjen prindërve të mi, se ishte shumë djali mirë dhe se punonte në Itali. Mbaj mend se mami me tezen me erdhe në dhomë dhe kërkonin të me bindin që të fejohesha ma djalë. Mami me tha, të lutem mendo dhe për motrat dhe vlezrit e tu, që të mos e ngrysin jetën e fshat. Një dit t'i do i marrësh edhe ato atje. Ne ishim 6 femi dhe prindrit e mi kishin punuar gjithmonë në kooperativ, prandaj ishim shumë të varfër. I kërkova një javë kohë tezës për t'u menduar dhe në këtë kohë mendoja se edhe po të mësoja shumë, prindrit e mi nuk kishin për të me dërguar asnjëherë në shkollë, nga që nuk kishim lek. Si femija me i madhë që isha, u detyrova të sakrifikohesha për vëllezrit dhe motrat e mia. Pas një jave, erdhi tezja me Ardin. Ardi ishte i fejuari im i ardhshëm. Ishte djalë shumë simpatik. Ishte 25 vjeç. Kishte 2 vjeç që jetonte në Itali dhe me tregoi se punonte në ndërtim. Po kështu me tha se unë nuk do të pendohesha që do të bëhesha e fejuare ati, sepse ai do me çonte në shkollë kur të shkonim atje. Kjo gjë me gëzoi pa mas. Mendova se nuk do të ishte një sakrificë e madhe në qo se do martohesha me Ardin, pasi ai i kupton të dëshirat e mia. Ne nuk mund të bënim celebrimet, pasi unë isha e re, dhe ligji nuk e lejon të një gjetë e tilë. Ardi u tha prinderve që të bënim një darkë të vogël në mënyrë që unë të vishja fustanin e bardhë dhe kështu ndodhi. Gjerat po me ndodhin shumë shpejt dhe unë nuk dija se çfarë të mendoja. Brenda muajit u fejova dhe u martova. Kishim një javë që ishim martuar dhe Ardi ishte shumë i sjellshëm me mua. Pak nga pak unë fillova të dashurohesha me te, mbaj mend që ai më bleu shumë rroba të bukura, por pak të holla për moshën time. Mbas dy javësh martes ai më tha se duhet të shkonim të jetonim në Itali. Unë u mërzita shumë nga që do largohesha nga familja ime dhe nuk e dija kur do t'i takoja përsëri. Në Itali shkua me skaf, ishte vërtet shumë e frikshme, por Ardi më ngushëllonte se edhe për pak do të mbërrinim në Itali. Mbas 5 ditësh që ne kishim arritur atje, Ardi erdhi në shtëpi me një pakut të madhe në dorë, duke me thënë se kishte një surprizë për mua. E mora pakun e hapa dhe pash një fustan në ngjyrë të kuqe. Nuk e di të them nëse ishte i bukur apo jo, sepse nuk më mbushi syrin, nga që ishte shumë i shkurtër dhe shumë i hapur, sidomos në pjesën e kurrizit dhe kraherorit. Por kështu ishin dhe një palë kepuz shumë me ngjyrë të kuqe dhe të larta, por që kishin shumë tak. Ardi me kapin nga faqa dhe me tha, "Të pëlqejnë? Këto janë për një darkë pune ku më kaftuar shefi im." Endjeva se një darkë e tillë nuk do me pëlqente as pak, aq më tepër që do të shkoja me atë veshje jo të hishme për tipin tim. Në momentin që po beheshim gati për të shkuar në darkën e famshme, i thash Ardi se nuk më pëlqente të vishesha në atë mënyrë. Ai më pa me inat dhe më tha,
Nuk jemi në Shqipëri këtu, që të vishemi si pas Shefit. Të dy bashkë shkuam në një lokal shumë luksoz dhe unë me zi esja nga taka shumë të larta, sepse nuk isha mësuar në fshat që të esja me taka. U afruam pra një tavoline ku priste një burrë, I vjetër, rreth të 60-ave. Unë I dhash dorën, dërsa I me puthin e faqe. Italishten e kuptoja shumë mirë, vetëm se e kisha pak të vështirë për të folur. Nga biseda që po bënte me tim shoq, kuptova se ai po me komplimenton të mua. Ai kishte kërkuar ardhi që unë të punoja në familjen e ti si shërbetore dhe unë pranova sepse duhet që të punoja shumë që tu dërgoja lek edhe njerëzit e mi. Edhe për ditën e parë të punës, ardhi me kishte bler një fustan të ri. Ishte I hapur po ai se I pari, por gjithsesi unë e vesha dhe bëra si me tha ai. Ardi me ndaloj para shtepis e ti dhe shkoj në pun të vetë. Mua me futi brenda dhe aty ishte një grua rreth të 40-ave. Nga veshja e saj kuptova se ajo ishte shërbetore e shtepis. Për para me doli, burri që kisha takuar një dit me parë, me puthin e faqe dhe me tha që ta ndiqja. Shkuam në dhomën e ti dhe aty ai hapi një shishe verre. Unë nuk pranova ta pija. Por ai me tha se duhet që të festonim ditën e parë të punës. Mbaj mend se piva një gotë dhe filluan që të me merrnin mend. Me pas nuk mbaj mend asgjë, vetëm kur u zgjova e pash veten të shtrirë në krevat e afër meje që ndronte edhe ai. Në momentin që unë hapa sytë, ai filloi të me puthte duke me thënë se do me bënte femrën më të lumtur në botë dhe do me bënte shumë të pasur. Nga xhepi I xhaketës nxori një shumë të madhe liretash dhe më tha këto do të jenë të tuat nëse ti sillesh mirë me mua edhe një herë. Në atë moment e kuptova fare mirë se cili kishte qenë qëllimi I ardhit kur më kishte sjell në atë vend të shëmtuar. Nuk dija se si të veproja që të shpëtoja nga duart e atij plaku. Nuk kisha asnjë mundësi për të ikur, pasi ai më kishte mbërthyer me duar dhe me trupin e tij të shëndosht kishte mbuluar të gjithë trupin tim të zhveshur. Unë vetëm qaja dhe bërtisja pa pushim, por ishte e kotë. Ai vazhdon të me puthte duke me lënë mbi trupin tim gjurmë dhe duke me thënë, kam paguar shumë për këtë moment. Unë I lutesha të me leshonte, por kjo ishte e kotë. Ai e realizoi qëllimin e ti, me bërit e tijen dhe këtë plak të rënd ja dedikoj vetëm burrit tim. Ai nuk u ndalë për disa orë, duke ma kryer atë punën. Ishte tepër I fuqishëm, sa që nuk ishte burrim asa gjysma ati plaku. Këteja dedikoj burri që me zgjodhi familja, I cili ma shkatroj jetën. Pasi me përdori mirë, a I me nxori nga shtëpia ati dhe unë e hutuar esja rrugve të Milanos e vetmuar, pa e ditur se ku shkoja. Mund të ishte ora 11 e natës dhe mbaj mend se mu drejtua një polic duke me pyetur se kush isha dhe ku do të shkoja. Nuk kisha rrug tjetër, sepse ardhin nuk mund të gjeja dot dhe ja tregova gjithë historin policit. Atë mbrëmi ai me mori në shtëpin e ti, ku jeton të me të emen. Unë vetëm qaja dhe ai me tha se do të shkonim që të denonconim burin tim. Pasi ai me kishte përdorur, por kjo nuk ishte e mundur, edhe pse doja që ai të përfundonte në burg, pasi që unë nuk e mbaja mend emrin e adresës, sepse nuk kisha shumë që kisha mbërritur atje. Policia kishte emrin Francesco dhe ishte rreth 40 vjeç. Ishte I ndarë nga gruaja dhe kishte dy fëmijë. Ai kërkoi që të më ktheni në Shqipëri. Por unë ju luta, madje ju ula në gjonjë që të mos e bënin një gjetë e tilë. Jetoja në një fshat dhe opinioni atje do të me dënonte për gjithë jetën. Përveç kësaj, doja të punoja që motrat dhe vëlezrit e mi të kishin një të ardhme me të mirë, dhe jo si kjo e imja. Problemin tim ja të regova edhe Francescos. Atëherë ai pranoj të me ndihmonte duke me punësuar në shtepinë e ti për të ndihmuar të emën në punët e shtepis që e kishte plakë. Me pëlqeu shumë mendimin ti, ndërko ai filloi të bënte procedurat për të menxjerë dokumentet e qëndrimit të rregullt në Itali. Francescoja ishte një njeri shumë I mirë,
Basmarimit të punës ai vinte në shtëpi dhe me trajtonte si një njeri të njohur, dhe jo si një punëtore të thjesht. Me nxirte në shëtitje, me blinte roba të reja, me jep të telefonin e ti për të folir me prinderit, e po kështu me ndihmonte që të dërgoja lek njerëzve të mi. Prinderit e mi pasi e morën vesh atë që me bëri ardi, nuk kanë folir me as me tezën time. Kisha gati 2 vjet që jetoja në shtëpinë e Franceskos, dhe pse ishte shumë herë me i madhë në mosh, kisha filluar ta doja shumë. Kisha kuptuar se edhe ai me donte, por nuk ma shprehte pasi kishte frikë se si do ta prisja unë. Gjithçka midis nesh filloi pasi vdesja e ma Franceskos. Ai ishte shumë i mërzitur dhe unë i rria gjithmonë pranë. Pas vdekjes së saj, unë isha njeriu që kujdesesha me shumë për te. I gatuaja, i hekuruasja rrobat dhe ishim shumë pranë njëri tjetrit, derisa unë një ditë nuk munda t'i rezistoja dëshires për ta puthur. Aty filloi dhe historia jonë e dashurisë, kur Francesco me tha se kishte shumë kohë që dëshironte një gjë të tillë, por diferenca e moshës e pengonte që të mashprehte dashurinë e tij. Pas i bëra 25 vjet, ne u martuam. Ndihesha shumë e lumtur. Francesco është një burr që di të vlerësoj dhe ta respektoj një femër. Po ashtu dhe në shtrat është shumë i mirë, edhe pse ka moshë të madhe, me ka bërë të ndjej atë që asnjë burr nuk ma ka bërë asnjëherë. Martesën tonë e aprovoj dhe familia ime, dhe në bas 3 vjetës martesë në jetën tonë, erdi dhe një vajzë, dhe ne pagëzumat e me emrin e nënës e Franceskos. Ai është i lumtur për këtë fakt, kur erda në Shqipëri, para 5 vjetës, mora vesh se ardin, e kishte hequr qafe, vëllai i një vajze të cilën e kishte shitur në të njëjtën mënyrë si mua. Të them të drejten, u gëzova që ai mori dënimin që meritonte. Tashme kam harruar atë periudhë të shëmtuar. Jeta ime është bërë më e bukur se kur njoha Franceskon dhe u bë akoma më e lumtur kur linda vajzën time, e cila na gëzon çdo ditë më shumë. Të dashur lexues, nëse jeni kundër djemve sikur Ardi, të cilat i shesin femrat e tyre, bëjini videon like. Faleminderit.